Jo, vetëm Unxat për shkak të pushtetit. Ikët atëherë për shkak të pushtetit, sepse ishte kundërshtari i Vendos Nagës. Gabim tjetër. U bashkuan me të për shkak të pushtetit. Zoti Berisha, jo, e gabim fare. Media ka raportuar që ju e kishit premtuar Erdoganit dhe nuk votuat brapa. Është e sigurt. Shiko, nuk do gjesh kur në karrierën time në gjithë historinë e jetës time politike që unë të kem ndryshuar një herë fjalën që kam dhënë. Ligj, përkundrazi. Por çfarë ka ndodhur? Në mënyrë absolute që Erdogani, me qenë se i hapim leta këtu, do të me thoshte për këtë çështje, nuk ka marrë vesh nga ambasadori turk, por nga ambasadori palestinez, me cilin pata diskutimet gjata, i shpjegova qëndrimin tim, sepse unë nuk e votoj atë rezolut, dhe se kjo nuk u shërbet, gjithë mendimet e mia, me tha se do të telefonoj, dhe zotit Erdogan, i kam thënë, ka qenë 28 nëndori, në Vlorë, zotri, 2 vjetë rjesht, asnjë diplomat turk nuk me ka ngritur këtë çështje që mbren tani, unë nuk lëshoj votën. Doktor, më falë, po... Ja, kishe një pyetje rakiplari interesante. Jo, pyetja është kjo që... Doktor, ju mendoni që Erdogani ka fuqi elektorale në Shqipëri që mund ndryshoj pushtetin? Jo, nuk them atë unë. Ka para shumë. Ka financuar, ka financuar, ka para, nuk hyn ato punë, tani po para ka. Po pyet se ka rëndësi kjo. Ka para që do thotë i ka investuar në Shqipëri këto para? Jo, ai